punquam cu timbala, nasim, punoj, kjo është nga viti, njështatori, viti 1976, plot 20 vjetë. Kjo shkollë përbëhet për e mëse 200 zëzish, pa përfshi këtë kopshin, përfshi disa fshatra, një staf pedagogik për e mëse 4-5 mësuesish në kryet drejtore e shkollës. Problemet janë tepër imediate, duke filluar nga klasat, edhe është tepër emergjente dhe domosdoshme janë toaletet e shkollës, janë të skandaloze. Shkolla ka kaluar diturën për arsye sepse ambienti i shkollës, sidomos kati i dytë, është plotësisht i rrënuar dhe i pa përshtatshëm për zhvilluar procesin muslimor edukativ. Duhet pa tjetër të rajonet sportive të riparohen, të ndërtohen dhe të jenë funksionale pasi nevojat janë të domosdoshme edhe procesi mësimor edukativ duhet të jetë zbatohet me përpjekje të plotë. Sot për sot shkolla është në gjendje mirane. Duhet të falenderoj Bashkinë Tiranë, kryetarin e Bashkisë Tiranë që miratoi projektin në njësisë administrative Baldush lidhur me shkollën e Fushasit, që do thotë në ditën e vijim, në muajin e vijim, kjo shkollë pritet ndërhyrje, rehabilitim total, në një projekt fantastik, me sa që kanë parë, edhe do që të vinë ndihmë shumë banorëve, jo vetëm të Fushasit, por edhe banorëve të Mumajesit, të Balashabanit, Balaxhisit që të jenë pjesë e kësaj shkolle.